Këtë të hënë një sensi i popullsisë dhe banesave mbi 7500 anketues, mikqyrës dhe kontrollor të trajnuar nga Instituti i Statistikave janë angazhuar për numërimin e të gjithë popullsisë dhe banesave për të dhëna që do të mblidhen në 6 javë. I gjithë procesi i censit do të kryhet në mënyrë digjitale përmes një tablete të regjistrimi, që do të ofrojë të dhënat për popullsinë rezidente, mbi karakteristika demografike, sociale, të dhënat për strehim, shëndetësim, punësimet e të tjera. Pesorët janë me 8 module dhe 100 pyetje. Në modulin për individët përfshihet një informacion më të gjerë në statusin civil, arsimin, punësimin e të tjera. Pashtu do të ketë modul për shtëpinë, sektorin e bujqësisë dhe sektor të tjerë. Entiteti, gjuha, feja janë 3 pyetjet e vetme të formularit që nuk janë të detyrueshme për të përgjigjur. Për ata qytetarë që nuk do të përgjigjen pyetjeve apo të japin përgjigje të reme, ka penalitete. Procesi i marrjes së të dhënave në terren do të zgjasë 6 javë dhe mbyllet më 28 tetor. Më pas do të publikohen të dhënat e para në qershor të vitit të ardhshëm, ndërsa më të detajuara në dhjetor të vitit 2024.